Bonjour, le thème pour aujourd'hui c'est la Polynésie française. Përshëndetje, tema për sot është Polinezia franceze. Les résultats d'apprentissage selon les compétences, rezultatet e të nxënës sipas kompetencave, pra objektive që duhet të arrijmë në orën e sotme. Connaît des personnages célèbres, një personazhe të famshëm. Présente une région qui le fait rêver, prezanton një rajon i cili e bën të ndërrojë, pra që ka dëshirë të shohë. Répond aux questions, i përgjigjet pyetjeve. Mot-clé, fjalët kyçe, destination Polynésie, rêve, ëndër. Maintenant, on passe à la lecture et à la traduction du texte. La Polynésie française. Un peu d'histoire, pas history. 1767. Le navigateur anglais Samuel Wallis est le premier Européen à débarquer à Tahiti. 1768. Le français Louis-Antoine de Bougainville, qui ignore le passage de Wallis, pense être le premier à découvrir Tahiti et revendique cette île au nord de la France. 1769. L'anglais James Cook ramène de précieuses informations sur la faune, la flore, la vie et les coutumes polynésiennes. Entre 1827 et 1877, la reine Pomaré IV règne sur Tahiti et sur d'autres îles. Mais en 1880, la France s'empare de Tahiti et en 1898, toute la Polynésie devient française. Situation géographique. À 17 000 km de la France, la Polynésie est un ensemble de 5 archipels comprenant 118 îles qui s'étendent sur une partie de l'océan Pacifique. Il y a de sortes d'îles en Polynésie, des atolls, qui sont des volcans très anciens, et des îles montagneuses, qui sont des volcans récents. Situation politique administrative. La Polynésie française est une collectivité d'outre-mer. Cela signifie que ses habitants sont des citoyens français, avec même droits et devoirs que les Français de métropole. Mais la collectivité d'outre-mer est libre d'établir ses propres règles. Culture. La langue, le tahitien. Les Polynésiens ont une langue A très différente du français, le tahitien. Lexique tahitien. Quelques exemples du lexique tahitien. Quelques exemples. À l'école, l'enseignement se fait en français, mais les élèves ont aussi quelques cours en langue tahitienne. Les mercredis après-midi, comme en métropole, les enfants n'ont pas école. Ils en profitent pour faire de la plongée, du surf ou pour suivre des cours de danse traditionnelle. Économie. Les atouts économiques de la Polynésie sont le tourisme, la pêche, la production de perles, l'exploitation de la noix de coco et de la vanille. Les poissons. Les récifs de coraux qui entourent presque toutes les îles de Polynésie sont peuplés d'une multitude de poissons multicolores, mais aussi de requins. Les perles du Pacifique. La plus connue est la perle noire. On l'obtient en manipulant les huîtres selon une technique particulière. On fabrique une huile précieuse à partir des noix de coco, le copra. On l'utilise pour faire de fameux monois de Tahiti, connu pour favoriser le bronzage. Polynésia franceze, pak histori, 1767. Lundruesi anglez Samuel Wallis është i pari evropian që ka zbarkuar në Tahiti. Pra ka zbritur, ka shkelur në Tahiti. 1768, francezi Louis-Antoine de Bougainville, i cili e injoron, pra nuk e njeh kalimin e Wallis, ose mendon që është i pari i cili ka zbuluar Tahitin dhe kërkon këtë ishull në emër të Francës. Në vitin 1769, anglezi James Cook sjell informacione të çmuara për faunën, për florën, për jetën dhe për zakonet polineziane të Polinezisë. Ndërmjet vitit 1828 dhe 1877, mbretëresha Pomaré IV mbretëron në Tahiti dhe në disa ishuj të tjerë. Sundon mbretëronë. Por në vitin 1880 Franca e pushton Tahiti dhe në vitin 1898 e gjithë Polinezia bëhet franceze. Situata gjeografike. 17 km larg Francës, Polinezia është pra një bashkësi prej 5 arkipelesh, duke përfshirë 118 ishuj, të cilët shtrihen në një pjesë të oqeanit paqësor. Ka 2 lloj ishuj në Polinezi, të para quhen atoll, janë ishuj në formë unaze, të cilët janë të rrethuar nga laguna
dhe nga shkëmbi koralor. Këta ishuj janë vulkan shumë të vjetër dhe ishujt malor, të cilët janë vulkan më të rinj. Situata politike dhe administrative. Polinezia franceze është një bashkësi e vendeve përtej detit. Kjo do të thotë që banorët e saj janë qytetarë francezë me të njëjtat të drejta dhe detyra si francezat e metropolit. Por bashkësia e përtej detit është e lirë që të vendosë rregullat e veta. Kultura, gjuha Tahitit, gjuha tahitiane. Polinezianët kanë një gjuhë të tyre, shumë ndryshe nga francezja, le tahitje pra. Kemi disa fjalë nga leksiku tahitje, si i themi bonjour, yaorana, për shembull bonjour, vain, madame, femme dhe të tjerë, pra kemi disa fjalë. Në shkollë mësimi bëhet në frëngjisht, por nxënësit kanë gjithashtu disa orë në gjuhën tahitiane. Të mërkurën mbasdite, si në metropol, fëmijët nuk shkojnë në shkollë, pra nuk kanë shkollë, ata përfitojnë për të bërë zhytje, surf ose për të ndjekur kurse kërcimesh tradicionale. Ekonomia. Avantazhet ekonomike të Polinezisë janë turizmi, peshkimi, prodhimi i perlave, shfrytëzimi i arrave të kokosit dhe vaniljes. Peshqit. Shkëmbit e koraleve, të cilët rrethojnë pothuajse të gjithë ishujt e Polinezisë, janë të populluar nga një shumëllojshmëri peshqish shumë ngjyrash, por gjithashtu edhe nga peshkaqen. Perlat e paqësorit. Më e njohura është perla e zezë, të cilën e përftojnë, pra e marrin duke manipuluar midhjet, ose e thon ndryshe dhe gocë deti, janë disa lloje midhjesh nga të cilët përftohen perlat, sipas një me anë pra të një teknike të veçantë. Ata fabrikojnë pra një vaj të çmuar duke shfrytzuar arrat e kokosit, lëkopra quhet vaj, e përdorin për të bërë vajrat le fameux monua është pra vaj vaj me erë të mirë parfumosur, pa për të bërë vajra aromatik të Tahitit, pra për të bërë vajin e famshëm aromatik të Tahitit, i njohur për të favorizuar pra të nxirët në plazh, pra kur duam të shkojmë në plazh për të nxirë pra. Maintenant, on va travailler avec l'exercice 3. Après avoir lu le texte, on va répondre aux questions posées dans cet exercice. Tani do të punojmë me ushtrimin 3 dhe do të i përgjigjemi kërkesave pra që kemi te ky ushtrim. Retrouve dans le texte les mots correspondant à cette définition. Gje në tekst fjalët që i korrespondojnë këtyre përcaktimeve, pra definicion. Ils ont débarqué les premiers navigateurs. Ishu kur kanë sbarkuar lundruesit e parë. Do ta gjejmë tek teksti pra fjalën që i përket këtij definicioni. Prénom du premier français à débarquer à Tahiti. Emri i francezit të parë që ka zbarkuar në Tahiti. Un type de collectivité, les collectivités, një lloj bashkësie. Bashkësitë do ta vazhdoni ju. Il y en a 118 në Polynésie, ka 118 në Polynésie. Femmes en tahitien, grua në gjuhën tahitiane. Poisson dangereux qu'on trouve dans les massifs de coraux. Peshk i rrezikshëm që ne gjejmë ose që ndodhet pra në tek shkëmbijtë koralor. Mollusque qui produit les perles noires, mollusque që prodhon perlat e zeza. Devoir à la maison, exercice 4. Detyrë shtëpie, ushtimi 4. Et dans ton pays existe-t-il une destination de rêve, une région qui te fait rêver? Laquelle? Pourquoi? Po në vendin tonë ekziston një destinacion një ëndrave të tua, pra? Një rajon që të bën të ndërosh? Cili ose cila? Përse? Pra do të shkruani nëse cili vend pra në vendin tuaj është një vend
ku për ju është një ëndër të shkoni dhe ta shikoni. Dhe cili është ky rajon, pra, dhe përse të bën të ëndërrosh. Pourquoi te faire rêver. C'est ça pour aujourd'hui. Si vous avez des questions, vous pouvez m'écrire. Merci.